Dhe rje, nuk ja kërkojnë drejtësis vendimin për Belerin, kryeministri Mitsotakis, po gjithashtu edhe politika mbështetësit e tij, por kryeministri Rama apo e thën ndryshe Tiranës zyrtare. Pse ndodh diçka e tillë? Unë besoj që duhet të sjellim në vëmendje një element shumë të rëndësishëm. Në fillim të muajit nëntor, në fillim të muajit nëntor 2023, Eurobarometer bëri një sondaj në 27 vendet antare të bashkimit Europian. Quditrisht, Grecia ishte vendi i fundit përsa i përket shtetit të drejtës në 27 vendet antare të bashkimit Europian. Pra e kalon të Bulgaria, Rumania, Malta, Qipër e tjere tjere. E para, kjo, sa për parantez. E dyta, që Tirana zyrtare s'ka asnjë lidhje me atë çfarë po ndodh me çështjen Beleri. Është, unë vazhdoj të jemi opinionit që kemi të bëjmë çështja Beleri po përdoret nga kryeministri grek Mitsotakis për arsye të politikës së brendshme greke dhe nuk ka të bëjë as pak me se çfarë ndodh me drejtsinë shqiptare apo me qeverinë shqiptare. Siç e thash, qeveria shqiptare s'ka lidhje as pak me çfarë ndodh me çështjen Beleri. Është drejtësia shqiptare dhe për ta çuar deri në fund këtë ide, duhet të theksojmë edhe një fakt tjetër që Bashkimi Evropian, ku Greqia është pjesë, pra ka dhënë 100 milion euro fonde për këtë reformë drejtësie. Pra këtu të kjo reformë drejtësie, tek SPAKU, tek GKKO-ja, tek gjithë BKH-ja, gjithë institucionet e reja të drejtësisë shqiptare, janë edhe disa fonde që kanë ardhur nga Greqia. Pra, kryeministri Mitsotakis tashmë po sulmon ato gjëra që ka bërë vetë për të ndihmuar Shqipërinë. Pra, sepse Greqia si shtet nuk ka rëndësi ka qenë apo s'ka qenë ai kryeministër në atë kohë kur janë dhënë këtë ndihmë, ky suport nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë. Dhe Greqia ka qenë gjithmonë mbështetëse në fakt e reformave shqiptare. Asnjëherë nuk e ka penguar Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimeve euroatlantike, dhe kjo shkon edhe më tej në atë që unë mendoj që ka të bëj me, e gjithë kjo çështje ka të bëj me politikën e saj të brendshme, pra problematikat e brendshme që ka vetë politika greke. Po, zoti Alije, pam mediat greke që raportonin gjatë gjithë ditës, që në orët e para të mëngjesit deri në përfundim të seancës. A është ky një vijim i presionit të Athinës zyrtare e kryeministrit Mitsotakis për gjithçka që ndodh me çështjen Beleri? Për fat të mirë, Shqipëria është një vend i hapur dhe nuk e ka problem që mediat e huaja të vinë të raportojnë për çështjet që atyre i interesojnë. Unë nuk e shoh si një çështje presioni që bëhet ndaj institucioneve shqiptare. Pra këtu flas vetëm për institucionet e drejtësisë, por e shoh si një vazhdim i asaj lufte të brendshme që ndodh në Athinë. Pra këtu nuk ka tërheqje apo jo? Absolutisht. Pra duket se po shkojmë drejt bllokimit. Po nuk besoj që do ketë. Pra qëndrimi është i njëjtë. Nuk besoj që do ketë bllokim.